Zoti Koçi, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit. Keni bërë sot një reagim të fortë në rrjetet sociale Facebook që ka sjellë në fakt edhe një vëmendje të shtuar rreth kësaj çështjes së tenderave. Keni një referencë konkrete? Së pari unë doa të them që protagonizmi i SPAK-ut ka filluar të ndikojë në opinionin publik duke rritur optimizmin dhe pa diskutim që Partia Socialiste është protagoniste absolute e nxitjes, hartimit dhe miratimit të reformës në drejtësi. Një reformë e cila ka filluar të japë efekte dhe nëse në njërën anë publiku është optimist, nga ana tjetër ndihet një lloj frike, po themi, në radhët e botës krimit dhe natyrisht edhe tek bota e korruptuarve që është ende në administratën shtetërore në nivel qendror apo dhe vendor. Reagimi im lidhet natyrisht edhe me nivelin lokal, me qarkun e Fierit. Siç dihet, Fieri ka një botë krimi që është konsoliduar ndër vite, është sofistikuar protagonizmi i kësaj bote apo i strukturës kriminale. Në qoftë se dikur ata kishen një, po themi, aleancë drejt për drejt me politikën, duke qenë në për komisione zgjedhore, kam parasysh sidomos vitet 90 me Partinë Demokratike, më vonë janë profilizuar si më pak të anshëm politikisht, por kanë, po themi, kaluar në një gjë tjetër, pra duke legalizuar biznese të cilat sjellin fitime, siç është për shembull industria ndërtimit, një nga industritë kryesore ku është pastruar paraja e trafikantëve të drogës apo dhe të, po themi, të trafikantëve të tjerë, qoftë edhe të trafikantëve të njerëzve. Dhe tani është fenomeni që përpiqen të marrin financa publike nëpërmjet tenderave. Këtë thonë edhe ju duart e krimit janë shtyrë në financat publike. Keni i referuar një rasteve konkrete? Po sigurisht që ka qarku i Fierit, ka fenomene që do të dallohen qartazi sepse dihen, po themi, emra subjektesh të ndryshëm që kanë lidhje me këta protagonistë të botës së krimit, të cilët përfitojnë tendera publik dhe mendoj se përgjithsisht e bëjnë këtë ose duke patur lidhje drejt për drejta me zyrtarë të caktuar, që aty këtu gjithsesi ekzistojnë marrëdhënie me këtë botë krimi, për shkak lidhjesh personale kryesisht. Ana tjetër është që shpesh zyrtarët edhe kërcënohen, sepse nuk ndihen, po themi, të fuqishëm për ballë botës krimi dhe nuk kanë kurajën për të denoncuar, sepse është dhe një çështje, po themi, konstitucionit moral dhe integritetit personal të njerëzve, ka njerëz cilët, po themi, nuk e kanë kurajën e dur, por që në fakt në rast tillë nuk duhet të vazhdojnë të jenë në ato zyrat e shtetit, dhe treta është duke kërcënuar konkurentët e subjekteve të tjera. Keni i referoni rasteve konkrete? Po sigurisht që ka raste konkrete, por ndoshta ju duhet të flisni me raste konkrete. Ju si jeni prokuror, po nuk jam në rolin e, po themi, e institucioneve legjislatuese, ne jemi forcë politike dhe kemi për detyrë që ta nxisim veprimin politike që keni 8 vjet në ligjit në keni qenë pjesë e qeverisë dhe tani mbas 8 vjetësh aspektet. Prandaj edhe ne kemi përshëndetur këtë që po ndodh me SPAK-un dhe thash që në rastin konkret edhe në Fier ka nevojë që të ketë, po themi, një ndërhyrje dhe ndofta mendoj se ka nevojë që metodologjia e zbulimit të krimit, po themi, të përmirësohet më tej, pikërisht për të arritur që të kapet kjo, po themi, shtrirje tentakulës nga bota e krimit mirëfillt tek subjektet legale të biznesit, cilat kanë lidhje me këtë botë, dhe që pastaj vazhdojnë të përthithin financa publike, që në fund fundi janë taksat tone, janë taksat e qytetarëve. I referoheni financave publike të administruara nga bashkia, apo edhe në nivel qendror? Që janë të ndryshme, besoj, dhe më sepse fenomeni nuk është se është i kufizuar. Mendoj se ata ku gjenë shesh, bëjnë për shesh. Por gjithsesi, duket se ju keni një referencë konkrete
përdesa. Referenca ime është kryesisht me emrat caktuar të botës krimit në fir, që natyrisht nuk janë më ata që themi ishin protagonistë edhe të zhvillimeve publike, ka një lloj po themi përkullje të rolit tyre, por në raport me financat, me tenderat, kuptohet që vazhdojnë të jenë protagonistë. Domethënë, ka dhe gjëra po themi konkrete, por gjithsesi këto duhen denoncuar nga ata që të cilët po themi e psojnë direkt atë kërcënimin e botës krimit. Mos po i paraprinë ndonjë reagimi të spakut, ndonjë masa atje, kanë s'kam asnjë informacion se duket të këtij niveli. E çuditshme, besoj edhe ju jeni dakord me mua, ky reagim në këtë moment. Pas kaq kohësh. Jo, lidhet me atë që po ndodh me spakun, pra me efektshmërinë e tij, dhe e dyta nuk është se ky është një qëndrim i ri imi. Domethënë unë që kur kam vajtur në fir nga fundi shtatorit kryetari i Partisë Socialiste, e kam denoncuar një, po themi, një zhvillim të tillë. Para ca kohësh denoncova rastin kur një gjyqtar duke gjykuar, po themi, pa drejtësinë në thonjza që ishte bërë një ish punojësi të Alp Petrolit, e dëmshpërbleu me rreth 500 milion lek të vjetra, pra 50 milion lek, gjë që është komplet anormale dhe duket që në gjykimin tim nuk është fare drejt. Edhe këtë kam denoncuar publikisht, me emra konkret. Natyrisht edhe zhvillime të tjera gjatë fushatës zgjedhore gjithashtu, që nuk është se i shpëtoi fenomeneve të tilla, pra të lidhjes së po themi botës krimit me apo dhe të paras me fushatën, sepse në Partinë Demokratike për shkak të deshu përmbys rezultati brenda radhëve të veta, vetëm për shkak të përfshirjes së biznesmenëve në lista, po ashtu dhe TLS-ja. Qofse Partia Socialiste nuk kishte biznesmen në lista, këto dy parti tjera kishin biznesmen dhe thash deshsollën për mbyjtje. Po, nëse po biznesmenët mund t'i paragjykojmë se nuk janë të gjithë të inkriminuar jo, në këtë rast. Kur merren vota të çuditshme, diçka nuk shkon. Por keni 8 vjet në fakt që nga pala tjetër akuzoheni që keni futur elementet kriminali, keni futur në qeveri, administroni firin. Nuk e kam për kjo çështja juaj. Kundërpesh, domon ata janë në drejtën e tyre të thonë çfarë të duan, sepse dua të ndalem pak te kjo gabim, sepse janë liritë garantuara për të folur gabim. Zoti Koçi, ju firi është një nga zonat që administrohet historikisht nga Partia Socialiste. Ju jeni kryetari i Partisë Socialiste atje, po flisni për titullar të përfshirë. A ja keni shprehur këtë shqetësim kryeministrit? Ju vërtet nuk jeni prokurori, por masa administrative, shkarkime, largime të njerëzve të tillë që mendoni edhe mund të bëni si qeveri. Pa diskutim që edhe Partia Socialiste në kuptimin politik gjithmonë, sepse nuk është as hetuesi as prokurori, në rastin kur evidentohen zyrtarë të cilët nuk janë lartësinë e durë për të kryer shërbime ndaj qytetarëve, duhen lëvizur. Ne kemi bërë disa lëvizje edhe para fushatës zgjedhore, por mendoj që me këtë frym protagonizmi ndaj, po themi, administratës së korruptuar dhe të paaftë, tani ka nevojë që në fillimin e sezonit politik të vjeshtës të kemi lëvizje edhe më të qarta në administratë, por ne mbetim vetëm te ky aspekt. Keni ndarë me zotin Rama këtë çështje? Kurse po zoti Rama është vetë i qartë, domethënë nuk ka nevojë që ta qartësoj unë, domethënë besoj ju e keni ndjekur gjithë po themi diskurin e tij politik lidhur me këtë çështje dhe jemi të gjithë në një val, pra në një drejtim. Por ka një gjë që partitë politike nuk zëmësojnë institucionet. Partia Socialiste nuk është parti shtet. Po, është qeveria. Nuk është parti shtet. Ajo, duke qenë një parti politike lidhur me qytetarë, është e detyruar që gjithë vlerësimi qytetar për zyra të ndryshme, për shërbime të ndryshme, ta komunikoj tek përfaqësuesit shtetëror të saj. Kaq bën. Nuk është Partia Socialiste që shkarkon apo emëron. Do mund të jemi shumë të qartë te kjo. Por ama kur evidentohet në komunikimin me qytetarët, sepse është një parti e shtrirë në çdo cep të vendit, në çdo lagje dhe në çdo fshat. Pra, i gjithë vlerësimi qytetarëve për zyrat ndryshme duhet të transmetohet. Po, nëse nuk e bën këtë një parti politike, atëherë është parti e vdekur. Kryetari i Partisë Socialiste është kryeministri i vendit.
dhe natyrisht për zyrtarët e vetë të përfshirë në afera korruptive, apo mban përgjegjësi? Përgjegjësia është gjithmonë individuale. Domethënë, në qoftë se partia politike nuk reagon ndaj përgjegjësive individuale të përfaqësuesve të saj në nivele të ndryshme të pushtetit, atëherë mban përgjegjësi partia politike. Por jo për çdo person i cili mund përfshihet në afera korruptive, të mbaj patjetër përgjegjësi partia politike. Do t'i drejtoheni ju me ndonjë kërkesë SPAK-ut për të hetuar konkretisht, me qënë se keni raste konkrete? Sha, dhe unë jam, politikan, nuk më ka munguar edhe, për themi, kurajo për të bërë denoncime konkrete, besoj edhe në të kaluarën. Sigurisht nëse do të kemi materialet cilat vërtetojnë qartazi që ka diçka që dyshohet për, për themi, veprimtari kriminale. Por ne keni bërë thirrjen publike edhe SPAK-ut që bëj, të mos e lërë. Por politika vepron së pari nëpërmjet hartimit ligjeve të nxitjes dhe nxitjes së institucioneve për t'i dhënë kurajo atyre. Prandaj një nga momentet, po them, më kurajoze ose më kurajo dhënëse ka qenë ajo që vendosi Departamenti i Shtetit kur e shpalli të padëshiruar Sali Berishën. Unë për vete kështu e kam quajtur. Një nxitje e kurajo se institucione për të vepruar ndaj atyre që konsideron të pandëshkushëm. Por statusi juaj referohet ndërhyrjes së krimit në financat publike në Fier, Sali Berisha nuk është kryeministër sot. Po nuk ka lidhje kjo. Ju vete sollet në këtë gjë, po them, ka raste ose ta kthejmë ndryshe, cilët meqense rastet konkrete nuk po na i thoni. Ne po flasim, diçka lidhje ka me Sali Berishën, edhe me Salin të tjerë. Ka këtë lidhje sepse Sali Berisha dhe disa tjerë kanë bërë krime publike, pra krime të cilat ka qenë qartazi publike dhe nuk janë ndëshkuar. Nërsa ajo që unë kam folur sot tek postimi në Facebook, bëhet fjalë për një vepranej shumë më të fshehur. Dhe më thënë, ta zëmë krime 21 janarë, që ka një krim në sytë gjithë publikut, dhe ti ku nuk ndëshkon atë, më falë si mund të kesh, po themi, kurajo që të ndëshkosh të krimet që nuk duken për gjithë publikut. Pra ndaj dhe unë e përmënda atë që i jepet kurajo drejtësis, institucionë e listë patuse, kur meren hapat tilë si që ka bërë Departamenti i Shtetit. Kjo natërisht nuk shpëton asë një politikan edhe të krave të tjerë, përfshirë dhe atat Parti Socialiste. Për kundrazi, është një, po themi, një shpat politike që godet gjithë këndë. Përmendët pak sektorin e ndërtimit, po cilët sektorë të tjerë në Fier mendoni se kanë këtë ndërhyrje, këtë influencën, me që s'po flet me raste konkret, me sektor mund të na i thuash, ku ka ndërhyrje, mendoni që kanë ndërhyrje të elementëve kriminal? Ndërhyrje ku do, aty ku ka tendera, po themi, që kanë vlerë të lartë, këto që ke gjithmonë interesin dhe antenat e botës krimit janë shumë aktive për të ndërhyrje. Prandaj dhe them që ka nevojë që teknologjia e zbulimit të krimit të përmirësohet dhe ndoshta dhe ligji të ashpërsohet në rastin kur kemi subjekte të cilat në origjinë lidhen me persona të cilët historikisht janë evidentuar si protagonistë të botës krimit. Dhe në pyetjet fundit, do jeni në qeverinë e ardhshme? Qeveria do të jetë një qeveri e re, për këtë jam i sigurt. Sigurisht që do të ketë ministra të cilët kanë qenë e re në emra, sepse në mosh për mua është shumë e rëndësishme, sepse kemi nevojë për njerëz që kanë përvojë qeverisë, përvojë shtetërore dhe përvojë politike, po ashtu edhe parlamentare. Po unë synë ndër ata që preferoj karriget qeveritare. Po, zoti Ruçi, me që është edhe deputet i Fierit dhe ju jeni deputet i Fierit, e mbyll karrierën këtu. Ke një koment për të? Po, unë kam folur për këtë gjë, e kam quajtur një akt burëror dorëgje në zotit Ruçi, me gjithse ne nuk e prisnim, me thënë drejtën. A i përfajsojnë një përvoj të jashtëzakonshme politike, cila duhet shfrytëzuar, dhe sidomos në rasin e qarkut që ku e ka qenë protagonist për shumë vjetë, pra për vitet e fundit, kjo është një gjë që duhet bërë. Besoj se zoti Ruçi është një, po themi, një mbret përsa i përket modestis, pra nuk hynë të kata politikanët, ka padajnë e tjere tjere, gjithmonë ka pasur një profil modest, qëndrushmëri të jashtëzakonshme politike, pjekuri sigurisht, dhe
ka ditur gjithmonë që të ndihmoj dhe të thot fjalën e dur aty ku duhet. Edhe vetë Zoti Rama e ka vlerësuar si një nga njerëzit që e ka këshilluar atë në faza dhe momente të ndryshme dhe të vështira politike, ku ka qenë gjithmonë e nevojshme mbi të gjitha pjekuria e zgjidhjes gjërave. Dhe kush do ta zëvendësoj Zotin Ruçi në përfaqësimin e fjerit në qeverisje ose në... Nuk e di, kjo është shumë e rëndësishme në funksionimin e gjërave dhe që lidhet edhe me ato pyetje që bëtë ju lidhur me sezonin e ri politik të vjeshtës. Besoj do merë një vendim i dur, kështu që presin. Besoj do të kemi njeriun e dur në kryet qarkë. Falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj për ftesën.